Profesor Nasera, mund të na thoni sa maturanta i keni si? Po, përafërsisht i kemi 126, 130 maturanta. Dhe thonë, çfarë keni të organizuar për natën e maturës? Si ka shku organizimi deri tash me nxënësit? Po, deri tash jemi në rregull, besoj, organizimi ka shku deri këtu shkëlqyeshëm, besoj se edhe organizimi sa i përket pjesës së restorantit, muzikës, është e organizuar në nivelin e duhur dhe besoj se do kalojmë shumë mirë. Unë shfrytëzoj rastin që gjithë maturantëve të kësaj gjenerate të vitit 2024-2025 ju uroj të thotë suksese në të ardhmen, gjithë kolegëve punë të mbarë, edhe besoj se së bashku me prindërit do kalojmë një natë, besoj të këndshme, të them, me fëmijët, edhe do jemi gjithmonë në komunikim edhe me prindërit sa i përket pjesës organizative, sidomos pas orës 1 që kemi lënë do të thotë një komunikim me të gjithë prindërit, që do të thotë të gjithë fëmijët t'i përcjellin ashtu siç duhet, do të thotë të kemi një kontroll të përgjithshëm. Dhe ndani të kënaqur me këtë gjeneratë? Po, si zakonisht, tash besoj se ka qenë një gjeneratë e shkëlqyeshme, ka nxënës shumë të mirë që unë ju uroj sukses. Edhe nxënësve të tjerë janë nxënës mesatar, besoj se edhe ato u dëshiroj çdo të mirë. Faleminderit për këtë informatë. Faleminderit edhe juve, gjithë të mira. Po, është një ndjenjë shumë e veçantë për ne, është një emocion i papërshkrueshëm. Kemi qenë duke u përgatit, po sonte është krejt një emocion i pa edhe përjetohet vetëm një herë për ne. E gjithsej se secili prej nesh mundet ta shohi se kemi emocione, gjithë ta njerëz na shohin sonte këto edhe është me të vërtetë e papërshkrueshme. Sonte jemi gjithsej 120, 125 maturant që jemi sonte prezent, do të thënë gjithë jemi të gjimnazit Dritës, pjesa e Kërçovës, do me thënë. Po sonte ka, do me thënë, darkë me profesorët të përbashkët, ka muzikë, ka këngëtar, ka DJ dhe të gjitha, do me thënë, sfilata që u bë nga shkolla deri kek restorant Millenniumi dhe kemi të parapame që deri 12 ora të kemi, do me thënë, fest në restorant. Sonte jemi mbledhur për të festuar natën e maturës dhe jemi shumë të lumtur që ndodhemi këtu, kemi emocione dhe shpresojmë që të kalojmë mirë. Të gjithë jemi organizuar të gjithë bashkë si gjeneratë dhe presim që të kalojmë një natë sa më të bukur. Ne që shto, vap, jemi njonën, përshëndetje. Rofshi, rofshi. E, hoqe, po të ecë që që këto, ua...